Nga Roma në Jeruzalem në kërkim të paqes, ky është edhe objektivi britanikut Paul Haines. Jo më kot ai ka zgjidhur ecjen, pasi ajo ashtu si edhe paqja ka brenda lodhjen dhe mundimin, por është arritja e qëllimit ajo që të jep një kënaqësi të veçantë. Ecja në kërkim të paqes e solli porin edhe në vendin tonë, Durrës, prej nga ku ai do të ndjekë itinerarin e rrugës lash Tegnatia për të vijuar më tej udhëtimin e tij të veçantë. Ai e nisi këtë rrugëtim nga Roma 2 muaj më parë për të kaluar në Kroaci, Bosnjë, Maltëzi e tani në Shqipëri. Nuk është hera e parë që ai ndërmerr një përpjekje të tillë dhe pikërisht kjo ka bërë që ai të rikthehet në këtë projekt me qëllim që të bashkojë njerëzit, të ndihmojë sadopak që të dëgjohet zëri njerëzve. It started a long time. My walking started about 5 years ago. And there were many different reasons why I started walking. Në të vërtetë është një përpjekje që ka nisur kohë më parë, që para 5 vitesh. Atëherë unë ndërmora një përpjekje të tillë nga Londra për në Rom, ku pash edhe varrezat e luftës së parë botërore, shumë ushtar të vrarë. Por kam takuar edhe shumë njerëz. Kam vizituar shumë vende. Ajo që është më interesantja, kam vizituar dhe takuar përfaqësues të gjitha komuniteteve fetare. Kam vizituar kishat katolike, kisha ortodokse, sinagoga të hebrejve, tempuj budist edhe xhami të muslimanëve. Të gjithë e dëshirojnë paqen, të gjithë flasin për paqen. E unë e kisha si një ndjenjë të brendshme që kjo gjë duhej vazhduar. Prandaj edhe ndërmora këtë ecje nga Roma në Jeruzalem. Dua të shikoj njerëzit, t'i dëgjoj ata, të marr prej tyre urimet e dëshirat. Prandaj kam edhe këtë blok me vete. Njerëzit që takoj shkruajnë në gjuhën e tyre dëshirat, lutjet e tyre për paqe, por jo vetëm kaq. Unë me këtë ecje timen dua t'i përcjell këto lutje. Përpiqem që të gjithë t'i dëgjojnë ato dhe ç'është më rëndësishmja t'i dëgjojnë politikanët. Poli ecën lehtë, nuk ka shumë sende me vete, por ai nuk ndahet nga çanta e tij e shpinës, e cila duket sikur me një fjalë kërkon të bashkojë njerëzit dhe kjo fjalë është paqja. Ai ka dëgjuar për Shqipërinë ndonse nuk e njeh shumë mirë atë. Prandaj edhe pyet dhe interesohet për sa më shumë gjëra. Dhe teksa mëson diçka më shumë për Shqipërinë dhe shqiptarët, ai vetvetiu zbulon se pavarësisht se ka takuar njerëz nga vende të ndryshme, të kulturave apo feve të ndryshme, ata të gjithë duan paqen. I think very strongly that if you talk to anybody from any country, në fakt është sa interesante aq edhe e rëndësishme, pasi ka diçka që i bashkon njerëzit, që është dëshira për të jetuar mirë dhe në paqe. U bën 2 muaj tashmë që eci, kam takuar shumë njerëz, të gjithë të ndryshëm. Por vërej se pavarësisht ndryshimeve, kanë edhe të përbashkëta. Njerëzit e duan paqen, duan të jetojnë në qetësi. Unë dua që pikërisht kjo gjë të dëgjohet. Ky është si të thuash mesazhi që unë sjell në Shqipëri nga vendet e tjera dhe njerëzit ku kam kaluar. Mesazh që bashkë me urimet dhe dëshirat tuaja në Shqipëri do t'i përcjell më tej. Është e lodhshme padyshim, por ama ja vlen. Paul Haines nga Durrësi do të ndjek gjurmët e rrugës lash Tegnatia për të vijuar udhëtimin e tij, duke ecur në kërkim të paqes. Edhe ai vetë thotë se nuk e din se sa shumë do t'i arrijë qëllimit, por për një gjë është i sigurt. Patjetër që ai do të shtojë diçka sa do të vogël në përpjekjet e të gjithëve për paqe.